Evo, kako vidite, imamo problem sa kanalizacijama. Znači, nije moja ulica, ja sam odmah gore. Znači, evo, skoro mjesec dana, kanalizacija je zapušena. Znači, to je sve otpadna voda, znači, od kanalizacije izlazi, čovek u avliju, znači, to je sve smrad, znači, može deca da se zarazu. Evo, mjesec dana došla ekipa iz Prištine, pokušavali nešto, jedno 5-6 minuta, nisu mogli da otpušu kanalizaciju i otišli kući. Znači, tu je problem sa kanalizacijom, druga ulica problem sa kanalizacijom, znači, niko nije došao da se vidi da se napravi kanalizacija. Ali ovo je sramota za naše građane, za naše opštinare koje treba da dođe da se vidi ovaj kanalizacija. Po kina problem pak me komunën Graçanicës, shumë janë spoksurin hiç që t'lagjen e romëve, po që një muj ditë u zaglavi që atë një kallazimi, as po vjen me këqur dikush, as kur gjo. Fëmija s'kan ku me kalu me shku në shkollë. Katastrofë është. Për vjen era, kanalizimi krejt, katastrofë është. S'po mund njëri me as me kalu, as me net jashtë, as mu qëta është vera, nëzet është, me konë dim një tjetër. Kish konë po kjo vera është, nuk bon me vjen era qështu shumë. S'ka asë një me orë me qenë këto, jo se me dreqo. I këtu po foni kina me bo këto, kina me bo në këto, u kry ato puna tani s'ka kur gjo. A këtu është shtirë bolë, valla, vdinë sej. Se këtu gati në jena 140.000.